të zgjedhur në mënyrë demokratike. Në përmjet kësoj deklerate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratike. Kanë kaluar në vitin nga shpallja pavarësis. E një njohës i Balkanit nuk është i knaqër me zhvillimin e Kosovës. Bile Janus Bugajski po shë probleme tjera të kështeti Kosovar. Njerëzit thonë, shiko, ka 20 vite që jemi të pavarur. Bile në rastin e Kosovës që e 10 vite, por nuk ka zhvillim ekonomik. Ku janë investimet? Papunësia është e madhe, qeveria e korruptuar, prandaj frustrimet janë vetëm në rritje. E krejt këto paknëci, për Amerikanin i cili në një diskutim në kolegjin e rinvest, preferoj qajin para pjeve të tjera e qojnë vendin edhe në krizat tjera. Protesta publike, mos participim në zgjedhje, rritjet e populizmit, ndjenja antipushtet. Kë që para studentve e profesorve diskutojë rrëth krizës në Balkan, thasë e të lashët e fundit në Macedoni mund të nisin edhe një luft rajonale e madje edhe përfshirje të vendeve tjera. Kjo luft në Macedoni mund të përfshi shqiptar të Kosovës dhe Shqipëris, më pas hynë Bulgaria, pasaj edhe Greqia, e këtu futet Turqia e Rusia. Përvesht tjerash, Bugajski shtoj se pak e njerëzve në Balkan është në rritje por këpati kritika dhe ndaj bashkimit evropian, që nuk po lëviz shumë ka shi vendeve të Balkanit përrendimor. Uh,